I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar i kërkon Kosovës të ndryshojë qasjen në dialogun me Serbinë në mënyrë që të ecë përpara në rrugën e integrimit. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, zyrtari i lartë theksoi se qeveria në Prishtinë i di detyrimet e saj, ndërsa Serbia sipas tij duhet të tregohet e duruar dhe të shmangë veprimet destabilizuese. Ka ardhur koha për një qasje të re për disa nga personat që e kanë marrë dialogun si një opsion vetëm po apo jo, dhe kanë fjalën konkretisht për qeverinë e Kosovës. Ata kanë një detyrim të qartë për çfarë duhet të bëjnë, dhe mendoj se deklarata e Borrell ishte shumë e qartë. Serbinë inkurajojmë të vazhdojë të jetë konstruktive dhe e duruar, por gjithashtu të mos bëjë ndonjë gjë destabilizuese brenda Kosovës. Escobar konfirmoi pozicionin e Shteteve të Bashkuara në mbështetje të BE-s dhe ndërmjetësuesit Miroslav Lajçak pas akuzave të kryeministrit Kurti se ai është kundër Kosovës. Diplomati amerikan u shprehi alarmuar nga sulmet personale ndaj Lajçak dhe tha se një vend i vogël si Kosova nuk do të bindë komunitetin transatlantik të ndryshojë taktikat e tij. Lajçaku nuk do të largohet, dialogu nuk do të largohet, dhe nuk mendoj se një vend prej 1.5 milioni do të bindë komunitetin transatlantik prej 700 milionës që të ndryshoj taktikat e ti. Mendoj se duhet të ketë një qasje më pragmatike nga qeveria e Kosovës. Më duhet të them edhe diçka tjetër. Gjatë javës së fundit jam alarmuar nga sulmet personale ndaj Lajçakut që ekzistojnë në sferën shoqërore të Kosovës. I kërkova presidentes Osmani dhe kryeministrit Kurti që t'i dënojnë këto sulme. Edhe ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier deklaroi më herët se BE dhe Lajçak kanë mbështetjen e plotë të Shteteve të Bashkuara. Ai tha po ashtu se themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe duhet të jetë ndër hapat e parë që duhet të ndërmarrë Kosova.